Moti i keq me rreshje të forta shiu dhe erë ka bërë që autoriteti portual të pezulloj lundrimet nga Shqipëria drejt Italisë dhe anasjelltas. Në Vlorë, pak para imbarkimit, tregeti i linjës Vlorë-Brindisi është njoftuar se nuk mund të dalë në det për shkak të kushteve të këqija. Rrjedhimisht 150 pasagjerët që prisnin të udhëtonin drejt Italisë janë zbritur nga tregeti deri në një njoftim të dytë të kapitenerisë. Në informacionin e shpërndar bëhet me dije se anijet e peshkimit nuk do të lejohen të dalin në det, pasi dalgët arrin deri në 4.5 metra. Sipas parashikimeve, pritet që të hënën në mesditë të ketë kthjellime dhe përmirësim të situatës. Edhe në Durrës, kompanitë e lundrimit kanë njoftuar se asnjë prej tragedeve që lidhin qytetin bregdetar me Barin nuk do të niset mbrëmjen e kësaj të shtune. E njëjta situatë duket se paraqitet edhe për te Adriatikut, sepse as tragedet e linjës Bari-Durrës nuk do të lundrojnë sipas orareve të parashikuara. Porti njofton se vetëm lundrimet nga Durrësi drejt Anconës dhe Anasjelltas do të vijojnë normalisht.